nga Arditi në fakt për të vijuar temën e protestës por në një form tjetër, do t'jem me Sara Demushin, e cila do të tregoj se çfarë ka ndodhur me një pjesë të protestuesve që janë arrestuar dhe ndaluar nga forcat policore. Sara, të përshëndes, më thuaj çfarë ka ndodhur me ta. Të përshëndes, Sidorela, 4 persona janë arrestuar, ndërsa 6 të tjerë janë vënë në hetim për shkak se mbrëmjen e shkuar gjatë protestës të organizuar dhe thirrur nga ana opozitës kanë hedhur lëndë pirotehnike në drejtim të uniformave të policisë, po ashtu edhe në drejtim të kryeministrisë. Personat të cilat janë arrestuar bëhet fjalë se janë shtetasit Kindi Toli, Andrea Malia, Bledar Kola, Ismet Stefanis. Këto janë 4 persona të cilat janë arrestuar mbrëmjen e shkuar. Ndërsa sa i përket të 6 personave të tjerë të cilët janë proceduar në gjendje të lirë, bëhet fjalë për shtetasit me iniciale AI, RSH, MM, MS, GP dhe DTH. Vlen të theksohet në fakt se mbrëmjen e shkuar pikërisht hyrja e kryeministrisë është kthyer në një vendngjarje ku pasi ka përfunduar edhe protesta mbrëmjen e shkuar, menjëherë kanë bërritur edhe ekspertët e kriminalistikës, të cilët kanë mbledhur të gjitha provat ku më pas edhe përmes provave të cilat ata kanë siguruar është bërë gjithashtu më pas arrestimi i personave të cilët përmenda pak më herët, pra 4 persona të arrestuar, ndërsa 6 të tjerë në gjendje të lirë. Sa i përket provave të sekuestruara në cilësinë e provës materiale, pra bëhet fjalë se janë 21 flakadan të plasur, një bidon plastik 0.5 litur e mbushur me lëndë djegëse të dyshuar benzin me kapsol të paplasur, 37 bidona plastik uji 0.5 litur, 6 bidona plastik të djegur me aromë lëndë djegës e benzin dhe 3 kapsola. Po ashtu, personat të cilat u shoqëruan e më pas edhe u arrestuan janë kryer edhe kontrole fizike, ku në fakt ka rezultuar se këto persona në cilësinë e provës materiale, uniforma blu u kanë sekuestruar 110 kapsola që ju kanë gjetur gjatë kontroleve fizike. Ndërkohë nga ana tjetër, grupi hetimor vijon punën për të bërë të mundur identifikimin dhe arrestimin e personave të tjerë të cilët mbrëmjen e shkuar hodhen lëndë pirotehnike në drejtim të kryeministrisë, po ashtu edhe në drejtim të uniformave blu. Por pasi ka përfunduar protesta mbrëmjen e shkuar, gjithashtu ka pasur një reagim edhe nga institucioni avokatit të popullit, ku në fakt ka pasur grupe kontrolli si në protest, po ashtu edhe në komisariatet e kryeqytetit. Vlen të theksohet se sipas reagimit të bërë mbrëmjen e shkuar nga avokati i popullit, 4 grupe kanë qenë monitoruese në të në lidhur me protestën dhe kanë cilësuar një protest të qetë, por në disa momente ka pasur dhe incidente, kur bëhet fjalë për incidente, gjithë e lidhi me momentin e hedhjes flakadanve, pra të lëndëve pirotehnike në drejtim të uniformave blu, po ashtu edhe të kryeministrisë. Ndërkohë nga ana tjetër, lidhur me atë çfarë ka kryer mbrëmjen e shkuar edhe në monitorimin e bërë nga avokati i popullit, ka rezultuar se të paktën referuar asaj çfarë është shkruar nga ana e avokatit të popullit, ku deri në orën 11:00 të 22 ndjes të mbrëmjes së shkuar, shprehen se ka pasur 11 të shoqëruar vetëm në komisariatin numër 1 dhe të gjithë personat në moshë madhore, ndërsa në komisariatet e tjera nuk ka pasur persona të shoqëruar. Gjithashtu nga ana tjetër ka pasur edhe një pretendim nga një prej të arrestuarve dhe bëhet fjalë pikërisht për shtetasin Andrea Malia, i cili në fakt kishte shenja të dukshme lëndimi në fytyrë, entje dhe mavijosje në syrin e majt, sipas asaj çfarë është referuar nga ana avokatit të popullit, dhe gjithashtu nga ana tjetër ky institucion ka marrë një ankesë e cila do të trajtohet në vijim lidhur me pretendimin që ka pasur i riu lidhur me shenjat për cilat ai në fakt pretendon, ku ndërkohë shprehet se kanë qenë persona, pra kanë qenë policë civil të cilat e kanë shoqëruar ditën e djeshme dhe jo efektiv të policisë, por ne theksojmë që ditën e djeshme raportimin që kemi bërë lidhur po, me protestën që është zhvilluar, do të ketë shumë agjent civil gjatë gjithkohës që përveç po, për shkak të thirrjeve që ka pasur opozita që në ditën që ka bërë me dije edhe datën për protestën e deri ditën e djeshme që është të zhvilluar edhe protesta. E kuptoj. Mirë, faleminderit shumë Sara.